Qytetarët Dibran janë mbledhur pas ditën e sotme në një protest paqësore për të kërkuar uljen e çmimeve të karburanteve dhe produkteve të shportës. Me 10 ra protestues u mblodhën në bulevardin Elezi Sufi dhe marshuan në rrugët e qytetit të Peshkopisë. Ata kërkuan ndërhyrjen e qeverisë për të ulur çmimet. Të protestojmë për të drejtat tona, të protestojmë për rritjen e shportës ushqimore. Ka 1000 njerëz për të ngrënë protesta, jo vetëm ditën, po edhe natën ngrënë protesta. Bën pralla, e bën humor me popullin, nuk i merr përpas asnjëherë fjalë të popullit. Kto ligat do i majnë pahet e thata ndohë, ku se të minin nathës, shkon direkt të gjepët o ligat. Kjo ishte një protest mjekësore, nuk ishte një protest të cila duhet kishte një pjesëmarrje më të madhe, sepse kriza ndjehet shumë në vendin tonë. Protesta u monitorua në distancë nga policia, e cila nuk ndërhyri në asnjë moment dhe pritën sa protesta u mbyll nga vetë qytetarët.